προ ντεγενζόνα, σήμερα λόγω να γιούπα σκύπε, κλασά εδιέτ, και μα σήμερα προ το διτάρι δε λέτρα personale. Ne do shikojmë tekstet rrëfyese të tipit shpresë emocional, ditari dhe letra personale përbën një grupim në vete, pra të janë tekste rrëfyese, i përmbajnë elementet e rrëfimit, por klasifikohen si tekste shpresës emocional, pra të minë një grupim në një klasifikim në vete brënda tërsisë të teksteve rrëfyese. Ne do shikojmë se zhvecori gjuhësore dhe strukturore ka ditari dhe letra personale, do të shikojmë elementet, të dalojmë elementet rrëfyese në këto tekste, të mund të analizojmë një ditar dhe letër personale, gjithashtu dhe të mund të shkruajmë tekste të tila. Nisim fillimisht me veçoritë e ditarit. Ditarit vjen nga fjala latine dies, që do të thotë ditë, që nga emri që ka, në kuptojmë që është një tekst që përmban ngjarje të një dite. Është një tekst rrëfyes subjektiv, pra dhe klasifikohet, pra i rrëfen, si tekst shpresë emocional dhe rrëfen në mënyrë shpresë emocionale në ngjarjet e një dite. Pra, kemi të bëjmë një tekst tërsisht subjektiv, karakteri i tij shpresë emocionale, bën atë shumë intim, shumë personal, vetë ditari konsiderohet një mik i afërt, të cilit i rrëfen dhe i tregojmë gjithçka. Ditarit mund t'i vendosit një emër ose jo. Ka rend kronologjik, pra rendit e ngjarjet sipas rendit kronologjik, ashtu si kurse e ka ndodhur brenda ditës, ndahen intervale kohe të rregullta duke bërë kështu kronikën e jetës së një personi. Nuk është të thënë që një person të shkruaj çdo ditë, askush nuk detyron, është një zgjedhje e mirë e njeriu që të mund të mbajë një ditar dhe nuk shkruhet çdo ditë, pra shkruhen ato ditë, ato ngjarje të cilat janë mbresa të veçanta. Ditarët i klasifikojnë në ditarë udhëtimi, këtu gjejmë përshtypje të një udhëtimi, ky lloj ditari është përdorur që në vitet 1800. Aty gjejmë të dhëna historike, gjeografike dhe politike. Pra ditari i udhëtimit është një lloj ditari që mban shënimet të një udhëtimi, në gjanë në fakt në përshkrimi, nuk është ama në përshkrimi, por që përmban gjithë itinerarin e udhëtimit, kujtime të vetë autorit, themi se kanë qenë shumë në mod në vitet 1800, shumë të përhapur, ka një rëndësi historike të jashtëzakonshme, duke qenë se përmban dhëna historike, gjeografike dhe politike. Një tekst i tillë është teksti Shqipëria, i shkruar nga Edi Durhan, ku ajo rrëfen për luftimin e vet nëpër Shqipëri. Kujtojmë këtu që dhe Child Haroldi, libri i Byronit, i shkrimtarit të madh anglez, romantikut të madh George Gordon Byron, është mbështetur në ditarin e tij të luftimit. Librat me kujtime janë një lloj tjetër i tipit ditar, shpresë emocional, këto ishin të përhapur në periudhën e mesjetës. Shkrueshin për veten ose për familje. Këto janë dokumente për jetën dhe traditat e kohës kur u shkruan. Pra ka një rëndësi të jashtëzakonshme dokumentare, sepse duke pasur parasysh që janë mbajtur edhe në mesjetë, ato përbënin ngjarje dhe histori përmbanin pra të një personit, një figurë personaliteti, ose të familjeve aristokratë të kohës, familjeve të pasura, të cilat donin të dokumentonin historikun e tyre. Dhe to librat me kujtime shërbenin për këtë gjë. Janë shumë të rëndësishme në aspektin historik, përbëjmë pra dokumente të rëndësishme. Kemi ditarin personal, i cili konsiderohet një mik imagjinar, të cilit nuk i fshihet asgjë. Ai përmban ngjarje, ndjenja dhe emocion. Kalem të gjecurit strukturore dhe gjusore të ditarit. Në krye vendose data, vendi në krye të faqes. Pra, data dhe vendi vendose në krye të faqes, ka formul hyrse e tipit i dashur ditar, mund t'i vendose temër, ose jo, shkruan për përjetimet dhe përshkrimin e situatave, dhe në këtë rast përdoret koha e tashme. Për rrëfimin e ngjarjeve përdoret e kryera e thjeshtë.
pra dhe njëherë. Duhet të kuptoni që për pjesën ku kemi përjetime dhe përshkrime të situatave, përdoret e tashmja. Aty ku ka rrëfim dhe ngjarje, përdoret koha e kryer e thjeshtë. Përdoret veta e parë, unë pra, rrëfehet në vetën e parë, ka ndërtime të thjeshta sintaksore me pak pjesë. Pra, edhe sintaksa, struktura sintaksore të fjalëve është e thjeshtë ose me pak pjesë. Kalojmë tek letra personale. Edhe letra personale është një tekst rrëfyes, shpresë emocional. I shkruhet një personi të dashur, është një tekst subjektiv, rrëfen ngjarje, shpreh përshtypje por dhe ndjenja apo përjetime. Gjuha në këtë tekst është informale, mund të shkruhet, mund të përdoret një gjuhë informale, sepse duke qenë se i shkruhet një personi shumë të dashur dhe shumë të afërt për ne, një miku të ngushtë, një shoqe të ngushtë, në këtë rast mund të ketë përgjithë mes dy njerëz, me disa marrëdhënie të veçanta, marrëdhënie miqësore të veçanta apo marrëdhënie të tjera, atëherë mund të përdoret një gjuhë e kodifikuar, shumë e personalizuar mes dy personave. Në këtë rast, kjo gjuhë informale mund të përdoret edhe në letër. Pra, kjo gjuhë e kodifikuar, kjo gjuhë pa formula dhe struktura shumë të rregullta, por me një gjuhë të digjerimit bisedor, me elemente të cilat tregojnë afrimitetin, lidhjen, apo që tregojnë edhe mënyrën e veçantë komunikimit që mund të ketë mes dy personave. Ajo ka një formulë hyrëse, sikurse ka dhe një formulë ngjyrëse. Këto janë elementet dhe veçoritë e letrës personale. Atëherë, çfarë do të keni parasysh për të dy tekstet, për ditarin dhe letrën personale, ne do të analizojmë konkretisht në tekst, do lidhemi në Zoom dhe aty do të mund të gjejmë në mënyrë praktike, pra praktikisht, elementet dalluese të një ditari, veçoritë të një ditari, gjithashtu edhe ato të një letre personale. Pra dy shembuj modele që kemi në libër do t'i diskutojmë së bashku me njerëz apo të mbaroni dëgjimin e kësaj videoje. Përveç kësaj, si detyrë shtëpie, do të keni shkrimin e një flete ditari dhe të një letre personale. Mirë dëgjofshim.